Prindri duhet bëjnë sakrificat të mëdha këtë fillim viti shkollor për të përgjigjur fëmijëve të tyre me libra dhe mjete të tjera të nevojshme për mësim. Pavarësisht se fëmijët e ciklit fillor i marrin tekstet shkollore falas, në këtë paketë nuk futet baza materiale dhe fletorët e punës. Çmimi të cilëve është pa sa dhe librave. Pak ditë nga nisja mësimit, në pikët e shpërndarjes së librave gjen prindër të nxënës, të cilët me vështirësi kanë arritur të sigurojnë monedhë pas monedhë, paratë për blerjen e teksteve nga klasa e 5 deri në vitin e 3 të shkollës së mesme. Tekse te shkollor vjen nga 40 deri në 50 ndërsa po ka shkon dhe blerje fletorëve të punës dhe bazës së nevojshme që i duhet zënësit për të mësimin. Po ato familje që kanë nga 2 apo nga 3 fëmijë në shkollë e kanë dhe më të vështirë pasi paga mujore nuk del për të gjitha blerjet. 50 pa po 200 lekë po janë gjithë të huaja pa marrje, do të thotë 100 mijë. Ku ti marrim këtë? Ku i jeta lekët? Ja ka marr me 300 mijë lekë punon mujti, ja ka marr atë pranojti, i thonë ama më të marrë librat atë. Erdaj mora, ku t'i gjejmë? S'kemi njerëzën pëndë. Për vitin e tërjtë, 50.600. Ka si ka nënësi, i majnë, ka si ka nënësi, i dukën shtërjtë. Në shkollën e re në ishkënet, ndim për japin dhe shëqatet e ndryshme me sigurimin e qandav të shkollës, apo dhe fletoreve për fëmijet nëvoj. Shpërndarja libreve fales për ciklin e ullet është mbyllur, nërsa vijon me tekstet e tjera të arsimit për universitarë.